Falënderim që sot të jetë mes nesh edhe aktori I mirënjohur Zoti Robert Ndrenika. Padyshim duart rrokit janë shumë të merituara. Interpretoi disa vargje të zgjedhura nga I vet. Arrathisur, shyr gjynosur, rras kapitur, e katosur, po vajtoj, pa fund, pa shpres, anës elmës, anës pres. E ku e lam, ku në mbetë, Vaj vatani mjerë milet, anës detit I paljar, anës dritës I pa par, pranë sofrës I pa ngrën, pranë dijes I pa nëzën, lakuri që tregosur, trupe shpirti sa katosur. Ose që shëpë në tërbederët, mercenarët dhe bejlerët, se që shtypë në jabanxit, ka edhe më keq, se që shtrydh në fajdegjit, se që prejnë, se që vranë, që shkretuar në anën banë, në në thundre në përdhunës, anës vjosës, anës burës. O Zotë, qirë mdigje mi vrerosur, sakatosur, qarmatosur, as I gjallë, as I varrosur, presë, Pres një shanjë, pres një drit, pres me vjetë, pres me dit. A se që terra, se që më paka, se që qorra, se që më plaka. Larkë, larkë privatër se pre punës, anës rinit, anës tukës. Qakër disur, batër disur, përpalitur e zalisur, ëndërojë pa fund, pa shpresë. Anës emës, anës presë. Eq një zë vëngon nga ljumi, më buqet, më zjon nga ljumi, se biljeti po gatitet, se tirani lebetitet, se përcet, përcet fortuna, fryhet vjosa, dërdhet buna, skuqet, sevëni dhe drini, tridhet beu dhe zëngjiri, se pas vdekjes, ndriti jeta, dhe kudo gjëmon trompeta, ngeuni, bjeruni, korini, shtypini, katundare punëtorë, qënë nga shkodra gjërë në vlorë. Ky laqë, ky kushtrim, më bëndjallë, më bëndtrim, më jep forcë, më jep shpresë, anës elmës, anës presë. Se pas libri vjen një verë, po do këthemi një herë, pranë vatrës, pranë punës, anës vjosës, anës punës. Arratisur, syrgjënosur, raskapitur e katosur, prohoras, prohoras, me besë, me shpresë, anës elmës, anës presë.